Zoti Berisha ju ka akuzuar se ju keni të bërë një marrëveshje me kryeministrin Rama. Edhe një shprehje qartë e thellë që tezat e kundërshtarit të vetëm timin të Partisë Demokratike dhe çdo shqiptari të ndershëm te Ramës sot I kam dëgjuar të artikuluara nga goja e një njeriu vlerësimin për kontributin e cilit E kam dhënë dje dhe I qëndroj dhe sot. Zoti Basha, Partia Demokratike nuk është ndërmarrja juaj, përse nuk keni mbledhur këshillin për ta vendosur?